Arrestimet e shumta dhe pushkatimet komunistëve ilegal janë bërë në qytetin e Beratit, kryesisht gjatë vitit 1943, dhe janë të shumta ata që akuzojnë Ramis Alin, janë bashkohës të tij dhe familjarë të dëvrarëve, dhe konkretisht janë Capo, nipi i dëshmorit Beratas të luftës nacional shqirimtare Kristaj Capo, shkroi këto radhë në publikimin e tij. Ishte mesdite 28 qershorit 1923. Kristaj Capo dhe grupi liderve lokal televizjes antifashiste ishin duke bërë përgatitjet e fundit në bazën e tyre, në daljet Beratit, për të nisur zonën Skraparit. Mungesa e dituri për të papës, kryetarës së gruas antifashiste, i bëri të prisnin pak sa. Vonesa e Ramis Alis, që shkoi për ta lajmëruar, e bënte situatën më kritike. Teksa bëheshin gati të merrnin pajimet dhe dilnin jashtë, u përballën me rrëtimin e trefisht. Milicia fashiste, me sa duket, e kishte ndjekur nga afër lëvizjen e tyre. Njeriu i që i kishte sjell deri aty, padyshim që ishte njëri nga pjesëtarët e grupit. Jo më kotu për folqysh në atë kohë, se informatori fshet kishte qenë Ramis Alia. Rrugës duke shkuar për të lajmëruar diturit për të papën me bicikletën e Kristaj Capos. Me sa dukej, kishte ndruar mendje dhe bëria të i dinte të bënte mirë. Kjo ishte tragjike për fatin e Kristaj Capos, Muhammed Mekjemes, Argiro Lekës, Andrea Vrushos, Kemal Mishliu të Vizhdan Luarasit, të cilët po atë dit përfunduan burgun e Porto Romanos për të pushkatuar 4 dit më vonë në qytetën e Tepelenës. Eliminimi tyre pasoj me i val tegra arrestimesh e terrori masiv në qytetin e Beratit. Jo rastësisht në qendër të këtyre goditjeve u shënjestruan krerë televizjeve të qarkorit dhe një mori intelektual që njerëzish me autoritet në qytete rrëthina. Ti informuar saktësisht për vend strehimet e tyre, zyrtarët e simit fashisti prangosën njeri pas tjetën, vetëm në pak ditë u arrestuan e pushkatuan pjesa me madhe dhe me shëndoshe krerëve televizjes antifashiste të qarkur. Dy ditë pas arrestimit të Kristaj Capos, gati në të njëjtat rrethana, u arrestua edhe Kristaqe Margarita Tutulani. Disa nga bashkohësit jo më kote lidhen këtë ngjarje me emrin e Ramis Alis. Ja dhe një akuzë me e gjerë. Gjatë gjysmë shekullit me shoqëri një partiake të mbyllur dhe 27 vitet e Shqipërisë ndryshuar në një shoqëri të hapur pluraliste, dëshmorit Kristaj Capo nga qartjet caktuara i janë mohuar vlera. Në fund të shkrimit sërish duke ju adresuar Ramis Alis, nipi dëshmorit ankohet publikisht, se që nga momenti i arrestimit të Kristaqit dhe deri sa ndroi jetë, Ramis Alia nuk e ka përceu kur portën e shtëpisë së Kristaj Capos. Harroi gjithçka nga ditë në ditë të kaloi aty me si dashurie vllazërore. Ne familjarët e tjerë jemi interesuar me 10 herë pran ti. Unë personalisht i kam shkruar disa letra për arsyet e kësaj neglizhence, nëse mund ta quajmë të tillë, por nuk na është përgjigjur asnjëherë. Pa dyshim që na ka lënduar kjo sjellje Ramizi, por jo vetëm ti. Më shumë se ajo na ka lënduar indiferencë autoriteteve në nderim të veprës së Kristaqit. Sa më tepër zhdukja dhe humbja dokumenteve të shumta që ai dispononte, na jep arsyen të besojmë për veprimet qëllimshme që e ka përcejnë neglizhencën e zakonshme. Është e vërtet që njerëz dhe rrethet caktuara kanë qenë të interesuara për ta zbehur e mohuar sa të mundin veprën e tij, me qëllim që kjo figurë e kompletuar dhe e spikatur e leadershipit të luftës, ky protagonisti orëve të para të lëvizjes antifashiste të mbetej në hije. Temën e dyshimeve se arrestimin e Kristaj Capos dhe shokët e tij e ka pasuar spionimi Ramis Alis e ka nxjerrë në pat 2 vite të shkuara një nga drejtuesit kryesor të veteranëve të luftës në Berat, Anastas Arbri. Ai ka shkruar se Kristaj Capo u kapi tradhtuar me 28 qershor 1923, teksa ishte së bashku me disa të tjerë rrugës për dalë prej Beratit dhe për të mbritur diku jashtë qytetit për një mbledhje. Ishin Muhammed Mekjemeja, Andrea Vrushu, Argiro Leka dhe dy student ardhur nga Tirana, Kemal Mishliu e Vildan Luarasi. Të gjithë këta u kapën nga milicia fashiste, shpëtoi vetëm Ramis Alia. Këtë të fundit, Kristaqi e pati dërguar që të nxitonte me bicikletë për të përgjegjësia e gruas dituri për të papa, që kjo të nisë sa më shpejt për t'ju bashkuar shokëve e shokjeve që ishin në rrugë sipër. Jani Capo thot se arrestimi u krye ende pa dalë jashtë nga baza. Nuk është çështja se i akuzuari si agent i simit, shërbimit informativ ushtarak italian,
përfaqësoni nga politikanët kryesorë të regjimit real komunist, edhe po ashtu presidentin e kalimit të butë të diktaturës në shoqëri liberale. Por edhe për arsye se mbi gjitha kemi të bëjmë me histori lokale dhe po aq kombëtare. Ato nuk mund të keq shkruhen, janë kujtesë dhe biografie të gjithëve. Ndërkohë Ramisalia, nga Jani Capo, i ngarkohet përgjegjësia, pasojë spionimit për të paktën 8 vrasje, kurse prej Anastas Sarprit për vetëm 4 vrasje. Ky përjashton nga faja listë pushtatimin e Margarita dhe Kristaj Tutulani. Shënojmë se Jani Capo në 2006, kur Alia ishte në jetë, botoi një libër për xhoxhanë e vet të rënë në luftë për liri. Atje, me sa dim, nuk ka akuza për sa shkroi në fillim të korrikut 2018, kur Ramisalia nuk jeton më. Në dobi të mirë informimit lexuesit dhe në mundësinë e tij, jemi të shtrënguar të pohojmë se të dy denoncuesit për akuzën e paraqitur publikisht në dy nga të përditshmet më të lexuara shqiptare, nuk kanë paraqitur dokumente të shkruara apo dëshmi gojore. Për rjedhoj gjithë shka thonë në shtende e pavërtetuar. Autori këtyre radhëve ka qenë për disa kohë edhe mësues në dy gjimnazet e vetme, ka qyteti Beratit, Babdut Karbunara dhe Kristaj Capo, dhe është i njohur me trajtimin që është bërë jo vetëm emrit dëshmorit, por edhe pjestarve të familjes Capo, të punësuar para vitit 90 në vende me prestigj për kohën, përfshi edhe puna aparat në Komitetit Qendror të PPSH-s. Kështu shkruan autori Ylli Polovina, të cilit ju referova në publikimin e gazetës Tema. Po jeni kurështar dhe dëgjoni se çfarë shkruan vetë Ramisalia në librin e tij me kujtime. Sipas Ramizit, në prill 1943 e ka thirrur atë dhe Sotir Manushin Nako Spiro, shefi i Rinis Komuniste të Shqipërisë, dhe i caktoi të punonin Berat. Këto çaste Alia ishte 18 vjeç. Sipas një adrese që ja kishin dhënë Sotir Manushit, të dy deleguarit shkuan te familje e Tutulande, e cila ndodhej matan lumit Osu, në lagjen Goric. Gjatë qëndrimit tim Berat jam njohur me shumë të rinjë të reja, thot Ramizi, si dhe me mjaft burra e gra Beratas. Njohëm dhe punuam së bashku me organizatën e Rinis, me Ajet Gjindolen dhe Kristaj Capon, të cilët ranë dëshmorë në luftë kundër fashizmit. Kristaj Capo ish mësues dhe antari Komitetit Qarkor të Rinis, në muajin qershor u arrestua nga policia fashiste, dërsa dilte nga qyteti Beratit në drejtim të zonës Lirë. Kristaj Capo dhe tre shokët e tjerë, pak ditë më vonë u pushkatuan të Pelenë, siç duket për të rëmbur popullsinë, meqense ato ditë ishte bërë atje një aksion nga partizanët e Krahinës. Sa kohë qëndrovan qytetin e Beratit praktikisht nga gjysma e muajit prill deri në fund të muajit qershor të vitit 43, isha gjysmë ilegal. Lëvizja nëpër qytet takoja të rinjë të reja, merrja pjesë në mbledhjet e tyre, por për herë duke respektuar normat të konspiracionit. Berata si të më njihnin me emrin Agim. Për të mos rënë në sytë policisë fashiste, detyrohesha të mos rria gjithnjë në të njëjtën bazë. Në ditët e fundit muajit qershor, shkruan Ramisalia, autoritetet fashiste shpallën shtetërrëthimin e qytetit, ndërsa policia u lëshua në të katranët për të arrestuar kuadrën drejtues të partisë dhe të Rinisë, si dhe aktivistë të tjerë të lëvizjes. Gjithsesi, sekretet e Ramisalisë dhe drejtuesve tjerë komunistë tashmë i kanë marrë me vete, brenda varrit. Faleminderit.